Problem tjetër që nuk është që preket më pak për mu dhe më rëndësishëm, se sa edhe njofja nga Serbia, edhe asociacioni me plus minus gjërat, është pozita e kishës serbe në Kosovë. Është bërë gabim në, për mu është bërë gabim në fillim që i është lënë si thonë një leverage Serbisë në raport me kishën, por kisha nuk është serbe. Në fakt nuk është as shqiptare, është bizantine. Kanë qenë konjunkturat e tjera, dinamikat e tjera etnike dhe fetare në atë kohë, por në raport me kishën serbe du të shikohet shumë a do shko të ekstraterritorialitet... Sepse kjo në fakt është të paragrafi fundit të kneni 7. Palët do të zyrtarizojnë statusin e kishës ortodokse serbe në Kosovë dhe do të ofrojnë nivel të fort mbrojtjeje për objektet e trashëgimisë fetare dhe kulturore serbe në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Asnjë problem nuk ka në këtë pjesë. Aman, qos... E thëmë në mënyrë të tillë, thua. Asnjë problem nuk ka në këtë pjesë, sepse u është lënë tani, është thënë që është serbe. Po. Dakord? Por, edhe kufit hapsira... Reziku është ekstraterritorialiteti i çështjes. Aty është reziku sepse aty lën një ngërç që nuk është vetëm territorial, por është një çengel që ti do të zgjatë edhe në shekuj në vazhdim. Nuk është puna për sot dhe për nesër. Ato e mban Kosovën të lidhur. Kështu që për mua, në përmjet varianteve, 15 variante, apo 5, apo 20 varianteve, që janë brenda kuadrit të kushtetutës Kosovës dhe të kartës e autoritetëve lokale të Këshillit të Europës, më rëndësishme është pozita e kishës në afat gjatë. Se sa çështja e asociacionit. Po, se sa çështja e asociacionit.